shkruan Lutfi Dervishi. Në vijim të traditës më të mirë për të konsultuar me popullin për çështje të momentit, javën e ardhshme nis zyrtarisht raundi 2 i konsultimit kombëtar. Konkluzione do të përdoren për të ndërtuar politika eficiente që do të shkojnë drejt për drejt me rritjen e mirëqenies dhe ecjen e pandalshme të Shqipërisë drejt integrimit euroatlantik. Më poshtë janë 16 pyetje si simbolike 16 korrikut ditës së madhe të çeljes së negociatave. Duke parë fuqizimin e pandalshëm të monedhës së lekut ndaj euros dhe dollarit, sa mendoni se duhen ulur rrogat dhe pensionet? 13%, 37%, një muaj të jepen dhe muajin pasardhës jo. Në gjykimin tuaj, pronar dhe administrator firmash duhet të jenë të vdekurit gjatë luftës së dytë botërore, të rënët gjatë pushtimit 500 vjeçar otoman, mbretreshat e Uta dhe ushtarët e saj. Sa mendoni të ulet mosha mesatare e ministrave? 25 vjeç, 18 vjeç apo 15 vjeç? Për të nxitur pjesëmarrjen e burrave në qeverisje, sa mendoni se duhet të jetë kuota e përfaqësimit të burrave në qeverinë Rama 3? 15%, 7%? Apo 3.2%. A jeni dakord që kryeministri të ndërpres punën në Shqipëri dhe të drejtoj përkohësisht Sri Lankën derisa të stabilizohet, Anglinë derisa të zgjidhet kryeministri i ri, Francën derisa të stabilizohet çmimin e karburanteve, energjisë, gazit dhe produkteve ushqimore, apo drejtori etikës tek autoriteti i mediave audiovizive? Sipas cilës radhë duhet dërguar ministrin mbrojtjes Niko Peleshi për të menaxhuar shuarjen e zjarrëve? Në Portugali, në Spanjë apo në Greqi? Fituesit e tenderave publik dhe projekteve të mëdha publike duhet të kenë kryer në Shqipëri, në SBA apo në BE? Kush duhet të ketë përparësi si investitor? Të dënuarit për vrasje, të dënuarit për prostitucion apo të dënuarit për trafik ndërkombëtar droge, kokainë, heroinë dhe lart? Rindërtimi së shpejti hyn në vitin e 4-të. Rezultatet spektakolare janë të dukshme dhe nuk ka nevojë për koment. Rasti i Shqipërisë po merret si model. Ju si mendoni, ekspertizën në rindërtim ne duhet t'ja ofrojmë falas Ukrainës, Sri Lankës? Vendosni një shtet që mendoni se ka nevojë më shumë për ne. Parat që do të mblidhen nga amnistia fiskale duhen përdorur për PPP, koncesion 30 vjeçar apo investitor strategjik. Pas konferencës kombëtare antikorrupsion, sa e ndjeni se është eliminuar korrupsioni? Nuk ekziston, s'më ka rastisur, shumë është bërë, por shumë mbetet për t'u bërë. A duhet pranuar Slovenia në Ballkanin e Hapur? Po, jo, kur të plotësoj kushtet. Hapja e negociatave, sa vjet mendoni se duhet të mbyllen? 20 vjet, 5 mandate, 2 dekada. Hapja e negociatave ishte merite kryeministrit Edi Rama, kryetarit PS-së Edi Rama, liderit Rama, merit e A+B+C. Pas çeljes së negociatave, sa ka ndryshuar jeta juaj? Plotësisht, shumë, pyet patronazhistin. Cila këngë ishte më e mira këtë verë? Kënga për tunelin e Skërficës, për lumin e Vlorës, apo lumi që mori vunon, himarën dhe qeparon? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.